Dhe fasi të, mund themi të qasjes që mund të marrë akoma më shumë pushtet dhe mund të ketë një mandat tjetër Albin Kurti, apo mund të ndryshojnë pozitat dhe të ketë edhe formime të kahjeve apo polarizim të politikës brenda Kosovës? Në të kundërtën, për shkak se në qoftë se shohim se si ka fituar Albin Kurti, në qoftë se shohim numrin e votave të cilat i kishte Vjosa Osmani, e vrem qartë azi që një popullat e paknaqur, përkatësisht votuesi i LDK-s me një shumë numër të madh të zhbartur ka vetëvendosja, duke i falendëruar Vjosa Osmanit. Në këtë kontekst mund të themi që Vjosa Osmani ka arritur që pak a shumë ta destabilizoj partinë ku ajo është ngritur dhe është rritur, madje. Dhe ftohja e marrëdhënieve të Vjosa Osmanit me Kurtin faktikisht mund të i tërheqë të gjitha ta votues të LDK-s të cilët kanë votuar vetëvendosje. Në anën tjetër, ne kemi pasur edhe votues të Partisë Demokratike të Kosovës të cilët kishin kaluar nga vetëvendosja, për shkak se Albin Kurti kishte arritur që ta ndërtoj me vite të tëra, ta ndërtoj perceptimin për korrupsionin në Kosovë dhe mendoj si politike ti është e suksesme, pastaj është e njohur ajo platforma e cila doli në publik, ajo platforma e famshme e vetëvendosjes, duke i quajtur qytetarin e Kosovës si 40% janë analfabet funksional dhe ne duhet të dalim vetëm me fashëfëme. Dhe tani gjatë qeverisjes, deri më tani 3 vite e gjysmë, po del që duke pasur parasysh që nga qeverite e kaluara ne askën nuk e pam të akuzuar për korrupsion apo për keq përdorim, por të gjithë personat të cilët u akuzuan nga prokuroria ishin të kësaj qeverie, të Albin Kurtit, mendoj që qytetari po e vrenë këto. Pastaj, shto këtu edhe dështimet në gjdo që dikaster, bashkë në gjdo dikaster të cilën e ka udhëhequr kjo qeveri, mendoj që qytetari nuk është analfabet funksional si kur që ka menduar Albin Kurti dhe vetëvendosja. Zotit Canaj, a konsiderohet figura e Kurtit si kreu i shtetit në Kosovë si një njeri idealist për te i caqeve, pra më shumë se sa duhet, ku me një loj kokëforcia dhe vendosëmërie duket se po kundërshton edhe raportin apo, më themi, marrëdhënien e vetë Kosovës me ndërkombëtarët? Kurti deri më tani është dëshmuar si një populist me një retorik briljante, i cili flet dhe nuk thot kur asgjë, por për qytetarin si duket ka qenë ajo interesante deri më tani. Në anën tjetër, gjithmonë duke zhvendosur vëmendje në Verion, pasta ju e dini që në këtë qeveri, për shembull, në retorikën e saj politike, gjithmonë është përmendur lufta. Duke prekur atë farë sentimentin nacional, ka arritur që të zhvendos vëmendje në njërën anë dhe në anën tjetër, të mos e lërë as qytetarin, por as media të merët me problemet reale në Kosovë. Dhe thët ajo ndjenja e frigës, mos po ndodhë diçka, mos po bëhet diçka, e ka mbajtur në tension qytetarin. Pastaj, hapat të cilat i ka marrë në veri, për shembull, duke proklamuar shtrirjen e sovranitetit në veri, duke dërguar një polici me armë të gjata atje, po si duket të tajfani. Pa problem. Ka arritur që të mbaj qytetarin të fokusuar pa u balafaquar me problemet reale. Mirë, po në fushat ndodhë diçka tjetër, për shkak se pastaj fillohen të përmenden ato çështje të cilat me të vërtetë e prekin qytetarin.